5 ose 6. Në qoftë se në zarin e kuqër A1 dhe në zarin e blu 1, në vend që të vendosim çiftin 1-1, ne mund të shnojmë shumën e tyre, që është 2. Në qoftë se zari kuqër A1 por bluja A2, shuma e tyre do të ishte 3. Pra këtu do të kishim çiftin 1-1, këtu do të kishim çiftin 1-2, që shuma është 3. Këtu do të ishte çifti 1-3, por në fakt dikush shnon vetëm shumën e tyre 4, duke qenë se ushtrimi im po flet vetëm për shumën e pikëve të rëna në zar. Nëse njëri bie 1, tjetri 4 do ishte 5. 1 është edhe 5 do formonte 6, 1 është edhe 6 do formonte 7, kështu që nëse i pari do të binte 2, pra zari kush 2, bluja 1 krijohen 3. Nëse 2-2 do jepte 4, 2-3 do jepte 5, 2-4 jepte 6, 2-5 do jepte 7, 2-6 do jepte 8. Nëse zari kush bie 3 dhe bluja bie 1, formojë shuma 4, pastaj po t'i mbledhi me razun, po i plotësoj pak shpejt, ju mund t'i bëni edhe më avash. Këtu do të kishim 5, 6, 7, 8, 9, sepse 3 plus 6 japi 9. 4 plus 1 bëjnë 5, pastaj 6, 7, 8, 9, 10. 5 plus 1 bëjnë 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6 plus 1 bëjnë 7, 6 plus 2 bëjnë 8, 9, 10, 11 dhe 6. Te zari ku 6, te zari 2, blu do të ishin 12 pik. Nëse do të shohni, tregoni hapësirën e rezultateve me anë të një tabele. Kjo është tabela, dikush tjetër prej jush e shnonte hapësirën e rezultateve në këtë mënyrë. Shnonte numrat 2, 3, 4, 5, 6, 7, deri te 12 numrat, meqense numri 2 shkruhet vetëm një herë, shkruan një herë. Numri 3 do të shkruhej 2 herë. Numri 4 do të shkruhej 3 herë, po të shikoni. Numri 5 do të shkruhej 4 herë. Numri 6 po të vini re, shkruhet 1, 2, 3, 4, 5 herë. Numri 7 vini re që do të shkruaj 6 herë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pastaj shnojmë numri 8 i cili është 1, 2, 3, 4, 5 herë. E me radhë do të shkruaj numri 9, 4 herë. Do të shkruaj numri 10, 3 herë. Numri 11 dy herë dhe së fundmi numri 12. Nëse do t'i numronit, në fakt, hapësira e rezultateve ka 36 mundësi të ndryshme po të numrohen pikërisht kjo zona këtu. Na krijohet shuma e pikëve që janë 36 mundësi. Kërkesa B. Përdorni tabelën për të gjetur probabilitetin që shuma e pikëve të rëna në zarë, në të dy zarët njëkohësisht, do me thënë, probabiliteti që të bjerë numri 3. Në fakt, ne kemi 36 mundësi, por për numrin 3 janë vetëm 2. 2 të 36-at, ose nëse do t'i thjeshtoni lartë dhe poshtë me 2, dikush mund t'a japë rezultatin si 1/18. Probabiliteti që të bjerë numri 12. Pra që shuma e pikëve të të dy zarëve është 12, është vetëm 1/36, pra është vetëm kjo mundësia këtu. Vetëm një herë formohet numri 12, kur dhe në zarin e kuqë dhe në zarin blu, bie njëkohësisht numri 6. Dhe më pas, probabiliteti që shuma e pikëve të rëna është më e madhe si 6. Atëherë, probabiliteti që shuma e pikëve të rëna të jetë më e madhe se 6, kur thëmi më e madhe, nuk do ta pranojmë më 6-ën. Pra në rasin tonë do provojmë të numrojmë sa mundësi janë, por pa e pranuar 6-ën. E thënë ndryshe, nëse do t'i referohemi këti grafiku që ne kemi ndërtuar, numra më të mëdhenjë se 6 janë e gjithë kjo zona me jeshile që unë përrethoj. Pra rasti 7-ave, ose këtu, do të numroni të gjithë këto që unë rrethova me jeshile. Dhe në rastin ton do të kishim 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 janë shuma pikëve bje 7.
Një, dy, tre, katër, pes, pes janë që shumë a pikve bje 8, katër janë që shumë a pikve bje 9, tre janë që shumë a pikve bje 10, dy janë që shumë a pikve bje 11, dhe një është që shumë a pikve bje 12. Nëse do t'i mblidhnin, do t'i ishin 6 plus 5, 11, plus 4, 15, plus 3, 18, plus 3, do t'i ishin 21, atëherë probabiliteti që të bjerë shumë e pikve më e madhe se 6 janë 21 për mbi 36. Ju vini re që në të dy këto rastet mund t'i pjestojmë lart dhe poshtë me 3 dhe marim thyesën 7 për mbi 12. 7 të 12-at e rasteve na krijojnë mundësi që shumë e pikve të rëna në të dy zarit të jetë më e madhe se 6. Ju mund të shikoni ushtrimet e tjerë që janë të ngjashme me këto forma dhe t'i përgjigjeni pyetjeve në ta. Në fakt, te ky ushtrim, te shembulli i dytë, kemi dhe një pyetje. Cila është shuma e pikëve që bie më së shumti? Dhe kjo referohet, ose kësaj përgjigje mund t'i jepni lehtësisht kësaj pyetje mund t'i jepni lehtësisht përgjigje duke patur parasysh që numri që përsëritet më së shumbi ti është ky numri 7 këtu. I cili përsëritet 1 2 3 4 5 6 herë. Dhe përgjigja në librin tuaj që të jetë shuma e pikëve 7 është mundësia më e madhe dhe kombinimet e mundshme janë 1 6 2 5 3 4 4 3 5, 2 ose 6, 1. Punoni ushtrimet e teksti dhe i diskutojmë së bashku.